Avionët izraelit bombarduan gjatë natës jugun e Libanit. Në shenjestër ishin pozicionet prej nga militantët ekstremistë të Hamasit, hodhën më herët predha drejt qyteteve të veriut të Izraelit. 34 predha u hodhën nga dega libaneze e Hamasit gjatë natës drejt Izraelit, duke shënuar një prej sulmeve më të ashpër të 17 viteve të fundit nga ky vend. Predhat goditën disa ndërtesa në veri të Izraelit, por deri më tani nuk flitet për viktima. Shumica e predhave u shkatrua në ajër nga mbrojtja izraelite antiraket Iron Dome. Natën e kaluar, Izraeli u përball me sulmet e Hamasit edhe nga jugu përmes territorit të Gazës dhe u kundërpërgjigj po me bombardime ajrore. Predhat e Hamasit u hodhën si hakmarrje për ndërhyrjen e të mërkurës nga ushtria izraelite në Xhamin al-Aqsa në mes të faljes. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu paralajmëroi reagim të ashpër ndaj raketave të hedhura nga Hamasi që mbështetet nga Irani.